Sot kemi sinjale nga parlamenti se është duke u vënë në lëvizje një ligj përmes së cilit do të realizohet kjo kërkesë e jona me procedurë të përshpejtuar, por ne pa e parë këtë në veprim nuk mund të theme asgjë se atë stopojmë me veprimet tona apo të vazhdojmë. Por si do qoftë, ne jemi unik gjitha sindikatat dhe për çdo veprim të mëtejshëm do t'ju informojmë. Por në qoftë se kërkesat tona nuk realizojmë, besoj se ne do t'jemi të gjithë unik dhe do të veprojmë, do të dalim edhe studentët, kuptohet, jo vetëm ne profesorët. Unë jam profesor Sunaj Raimi, profesor i rregullt ordinor në Universitetin Nën Tereza në Shkupë. Ky tubim protestu si ditës së sotme i të punësuarve, i administratës edhe i personelit teknik është në një shenjë revolte për gjithë ato zhvillime që në kod fundit u krijuan lidhur me mos në nshkrimin e kontratës kolektive me 5 universitete tjera publike në Republikën e Macedonisë për jashtuar këtu Universitetin Kirili dhe Metodi. Do me thonë, shkurt e shqip, ne jemi të revoltuar me këtë trajtim të pabarabart edhe tonin, po edhe të kolegëve tonë të universiteteve tjera publike, që qeveria e Republikës Maqedonisë dhe parlamenti nuk po gjenë mënyrë me dal nga ky ngërç, me dal nga ky qorsokak, sepse nuk është në rregull dhe është me të vërtet irracionale ajo, kur jemi të gjithë universitete publike, me ata është në nshkru, marveshja kolektive ndërkaq me neve, që ashtu luën pak si ping-pong, sot nesër do të bëtë kjo, do të bëtë ajo. Është koha fundit, njëre për gjithmonë me tregu pjekuri, me tregu një zemërgjërsi, pa dhe, si me thonë, pak ndjeshmëri, edhe qeveria, edhe parlamenti, edhe pse jemi në periudhë kështu të fushatës para zgjedhore, po të gjenë një modul, të gjenë do një ilaç juridik, edhe të dalim nga kjo situatë, në atë mënyrë që edhe ata do të dalin faqe bardh me ate që do të na trajtojnë barabar, po sigurisht e ne do të njemi pak ma krenar, si kur që shpondjen edhe profesorët e Universitetit Kirilit. Do me thonë, shkurt e shqip, ne dëshirojmë që marveshje, të kemi marveshje kolektive, jo selektive. Marveshjen kolektive të nënshkruar vetë me Universitetin Shën Kirilit dhe Metodi e shohim te diskriminuese për ne, për arsye se drejtat dhe obligimet tona, pra si profesorat, derivojnë nga njëti ligj dhe ne gjithë bëjmë punën e njëtë. Pra dhe përgjegjësitë edhe obligimet tona janë të njëta. Dhe në këtë kontekst nuk ka pse një universitet shtetëror të jetë i privilegjuar nga të tjerët. Pra ndaj mendojmë që është e diskriminuese, madje edhe përçmuese për ne, për arsye se këtu kjo marveshje konsiston në një logikë që një universitet është mbi universitetet tjera. Thank you.